仕事を持って。あ、仕事持った。ce v-a luat și tău când am venit? A pătrăiet. Pupă! Nii dacă a pac tuc nume, po, după ce țin pove nume, e noi. Pupă la să îmi tupe. Părbis. Po ce n-at cash, marke një farzoni, do shta me dit kush është. Ja, me cash. Po, s'ka po zoti, venin e duhur. Po, që shikem? Lulia. Julie. E pas ke njëmë shumë të mirë. Falim të. Po kështë të kalion këtë e më kështë të mirë. Hala. Pas ka dit edhe kujnë e mjallu. Ty që është tire? Mu më thujnë uk. Besa uka i mollë. Kuptim të i për i mirë. Heci shumë na për mollë, na për fusha. E du bjeshkën. Jo më rejt bjeshkën. Edhe për atë fundë edhe më kalon e një lukë. Shumë kuptimin e mirë paska. Po, po dhe tje paska më një mirë, ku ko ma mirë se Lula. Po disa tike që këtë dimë, ta një dorin Lula për në vera. E po vëlla, thonë që për në vera, pa Lula nuk po jeshi. Po? Po më duke që si vjetë për në vera paska me dollë, veç me një Lula. Se si Lula koke. A këtu e jeton ti? Po, që aty pësht. Pësht atje? Po. Dhe me mi shumë. A vetë del këtu, do dit? Po, del do dit, shtë të qërshia me i. Ta është nuk po qërshia, po... Kam i të shtë me thanë se. Po, pidi. Am këtë po nëherë këtu pari mua. Jo, vëllë i raport, që do tuta se... Knesi bjek është... E di o Lule, e di, di që më sullat, ma shumë se e di që edhe ju qikat fort, nuk udojnë edhe me dollë jashtë. Po që të përshë më një shpire kam të këtoj më u lagu sham. Po e ki prind gjallë. Po, po. Gjallë. A veç te e a ki edhe në vla tjetë? E kam veç dy motra dhe nonë në babë. Po më do këtë pas kanë qikën matë mire në ty. Me vogla, sugarit. A ma e vogla i? Po. Bravo. Po? Të sugarica të janë matë mirë. Edhe gjithë mund prind i dojnë. Po, kjo faruka i molev që shpat nga fokë marë me të zati ty këtu se. E të, shka do rëkni pare? O do shta mirat trup. Këtu pare e kim një male, katonë që. Ash, shkoj të këshyrive? Po, që po këshyre, që po tutesh? Më dhe të me shë nëjë kusë se e kam një mutër, ajo është shumë ishtirë. Besoj. Vëlla, ko gjemë këshyrë se që jam me vugle e shpi se... Besoj ti delë në kefar dinë, një kefar ftaf të këto, po... Po dhe në bovë, me të povë. Thyrë rastishtë dhe zatejta me ukin, se mund njohin këtë gjësi uki matë. E thuj, që kom të iro trupë, të shku të e mali, po thuj mi që i qiloj. Qështu thuj? Që edhe në povë që më smëqit probleme në sen, po zbesoj që që një. Isha ola. Zdollin se është dimin edhe ftof, e nuk ma mërmenja. Po në pas ke qitë punë mëve. Po deshna mirok, gjithëherë kësa e pjesë e sti. Po vorën së në zdallin edhe shumë shpeshtë. Po ka rrima shumë, ka delë. Po këneje, anit e poshte... Une e një dhe kitë katunin tane një. E që besa nashta ta një dhe bobe. Valoj bobe në kam shumë shtirë me ullën a pomë. E di se zakonin e kanë qikat mos milion fort më largu jashtë katunin. Vala edhe mutra dhe boba janë pak kështë smlenjas me dolla se s'tlaguna shumë për shpijes. Smlenjas vat me dolle. A i mirë është më të më largu, se ta është edhe dimen. Po. Ka u besa dhe uqë, mund më të hongër në jukë, po... Sa t'ja mund e këtu parit në sukët? Zonë e shumë sidhna. Ja, në pëtut në pjojgjë, eqë. Pa që ata dhe më thirin uka i mollë. Po...
Se më ke bo tash me dyshu edhe mua. Ai mu s'kan shambojnë po pëmë dhime shty se... Vala... Ta me iki, shkoj. Farë po për shty kam. Me u më po. Më zvet. Ma me mene që e një babend. Po... Emrin që shepa të baba jot? Jakopa? Po. Një babë si Jakop. Fort mire një. Oshë burë i sërë, po... Oshë burë si burët. Atë njërin edhe atë të ty, a? Mos e përmenë, shpiku që kështë u kajmole ve poshë, se njërin. Mm-hmm. Baba jod një. Sune një, mi e basi një kur. Ta shë jo qeki bob, e peli vdoj. Tuk. Po, ke fakatun një këtu. Ma burë sa e zbeso që i ko qitë. Shëmë është i shtirë. Uk, unë po hejtë se se, përna shëna i kështë i shpijës te me ta një mamë. Së më dojnë asë me dojnë. Po, po ta qef me neta dhe pak, po ani lule. Une kam qef me të zatejt apë. E, më sa njës të një në dajtë, të zëtë. Këtë pari i bi shpesh, po ta komi si dusha të kroni. Aty më është halëma mija. Besoj që i të shoma shpesh aty. Edhe pëtë dhe të kroni edhe atje pështë. Unë aty që aty ofër se zgutemi dhe me ljarë. Ani lule, mos e arra amin tem. Ja, jo, mos e i. Mos e arra u këne molev. Jo e mu të remë, jo. Ka keve ti? Që sot kom që mi mora të remë, as i pruna? Po, valla burë, kish palë të dhe shumë fëtëft. Qish me shumë, po, i fëtër po dje se di mere burë, po qish me as një remë s'ma pruna? Po, kejtë më duke me burë i motër, qish? Po, qish i motër, po, pëse su këtë ishe mi njëherë? A ti kur ki dollë? Unë edhe të isha ti qita më vigilojt, a ti hajlo kur konë? Po, ka dalë i ka dollë të orë, se... Me shita, në se. Po, dhe po, se do të ka qitë më të rahem, po shte nalë ty. Po, hajtë përmi të spira që të më duket një. Se shumë fëtëf të më kalë kalë zjarë, një hanes bukën të me bukën, në pijë. A ti mëj? Jo, jo, se vetë i bëj. Se sen, kur një herë një diqka të hojrit se bëmë. Një mu të pëtë dhe qa me e vëgle një matë në loja. Ma e vogla, a ma e mëndësor një bon. Ma e vogla. Dy rama të shkëmë e rasë që atës një prumë me. Po me bërë ka nuk e shumë t'i prumë, me bërë. A të nuk e t'kallë në zjarëmen. Se di, Allah, kur hajri s'ta kur. E që ke më mësu. Po ka dhe ka dole. Kriti në kënë vogla, po në nënë se këna lënë kur vetë. Kriti këna një. Se shumë të dohë durët më drejtë kanë gjithë, të te isha i lojt, a i qita në vetë, se Allah i në kumete. Ola, ka da ka dojtë orë, se për shqitë në ikone. Dëpo. Nama, ku është? Mrena është, nama, mrena. Me bo për të të. Letra për të. Patë një më një sen? Jo, motër jo. Se s'ko nevoj, se do da mësu gjithë vetë më pokrejtë. Shumë të vëllat. Vëllat që e me pas njërë të ishe këtë i mëtër me një herë, që peshë që s'pas një një.
kaloj ka dolja. Duhet të mi, jo. Më ka ngritu loj të isha jashtë të ti qitë ndek. Më të të së një lojnë të ashtë isha se nuk di. Nuk deri, jo, më sush, mutrës. Qysh jena më suna të vogla dhe të më sush. Po, që va kështë do rama e kërkën heq, as rama, as... Me pas në në mëton e buka pas kanë pas mit më... Hajt, hajt, sa në këshirë të pa di hova, hinë rena bandi shka, se ta shvo këtja këshon, mi te me bo qatë bu. A ne e se për shkoj pa më pini me i namës. Shko, shko, hajt, se ti të shkoj kërë dhe të Jeta bre uk. Si, ai mirë. Qysh jeti? Valla na po shkoj një farë dore. Po ka ja ke dëshim më burr. Valla, ke takshëm. Shpe ve bas jaku. Shpe. Shpe bre bas. Ku ke ma herët bile? Më thon drejtë. Dola na për mole. Kum lëm asnjë plan pa shkel e pa e kshyr. Ka sa kshyr amolin ton çe ke ma çe. Ma të bregin. Ma të katunin. Pa shumë, mos ko najt treja, najt vete, najt farvenja, po. Po, bre, po. Kis pos kur gjallë dhe thasht ti, kita shkoj ka shpija. Nuk t'kan fan ti, dhe di hova u ka i maleve. Kan dobe batë, se për qef nuk un ka thonë, mëna. Jo, dhe jo, tash po dihet, se kesh nat malë, kesh get malë, ti vesh nga për male, edhe ta kan di qatë nga lapë, u ka i maleve. Po, se bre, ozi e dalë kështu halë. Se ke marrë një bund me qitë të takdime nga përse qëfar kuhe. Mire kibat, po asë mund nuk ma prejti me nja që po më zakë shumë. Dojla për pak po me jetat për shumë, shumë e bon. Jo, jo, juve trive hisë të këtu ja prej me nja. Dhe që kur zatepni, tëk dikon, atër valla u bon. Po ka ke jeti o batë seko. Mune kërse se më hapë pushtër, e nejta valla hajtë një kushere. Dhe latje i kem dëna. Mije shumë. E posh, ki po do me më dhonë nota, më lutën, a disa më kanë lutë. Me e rëthe s'ki me shku, ashtë ja bërë që atë verë, zotë i me marë bërë se të vallohi nuk muj me nejë. A luna i më safira, vjen dikush a duhet me konë të shpije. Shpije gjallë ka konë o batë. Mije që të pas kanë lutë, po pësë s'nejte, pësë, pësë s'i në pak. Të vash bocit. Duhet me konë të shpija, se paluj dikush nuk e le. Po... Që besa mire ki. Ti, hajde shkojmë sonte, e bojna muhabet, jek një zahmetësin pleme, shatë kënë qilu, e jo me shku natën ti në tonë. Me qef kisha orë. Jo, bre djali mirë, jo. Ti me shku sonte të shpija, jo. Vak, bakësëza, peshe, no. Mjegëm.
Dhe sa dimen është, e gërsina naj. Edhe me bon me të ndodhë naj sen, zot më se ban, po me bon me thonë ti vëllohë jëmë zatit, me aqen Jakub, edhe dhe që në rrumë dy vafë edhe erda të shvija, nuk ban është. Nuk ban heq, po hajde bot që ti që më së bretë rigjo, se se kom njetë me të shumë. Bot, nuk po ndodhë me të mështu. Jo, heq, s'ki ishka bon që të rrlatë, dhe që hajde bojrum, tjek mi zahmet që shtu. E, turit njera, hajtë, se s'po ta prisim. Qashtu. U ka i mojnë dhe, i aprita dhe që akum nuk ba. Jo që vejtë. Se më ke thirë mua ja dodën, me shku më pasu të zunaj kënë në kja met. Jo shku vetë. Se shumë, adë nuk është rruga shumë këtë. Pa jo rruga po. Qështë ke shku vetë me me në kryja, Allah i ke. Me pas met në ikonë, kështë kish po? Por në dalë shpashe më të ratë, që të ofur të qarëshia kash. Anë, anë, që gjelë po, bele a e mërë në erën? Po qështë i mërë këtë bërë e Dolla tani më bërtet ke pse si më vërë, pse u ba në u be. Unë tonë ka dalë ka dolli, ka se për dzërna për shasë, të ikon. Ju vëlla krejtë edhe drumë që është ishë, në së pani marak, krejtë të pikë edhe zjo me isë për kollët më. Po dhe, po dhe që të spira që e kollë zjo me, ke qëllë ishë ikon, tani më bërtet ka dhe ke pse më i si më rë rama, i thësha që janë konë kejtë lakë, ta po, së me ke. Thajnë më rano një më njësë. Jo e mre, nësë kisha me bërë veç edhe pak me bërë qatë bukë, se që tërse nësë kisha me bërë kërë gjë, i ku më bërë krejtë. Oj, më të më të ka zhë t'i shka, e ku më bërë një t'jallë. Ku e pove më t'ja t'jallë, po t'i për që ato si pas këtë përve, vate. Jo, valo i këtë bërë ishin kam, të e pëse më s'mi pru? A ne, i ka i t'isha i t'jallë. Ni ka të më pak ma pështë, shumë si rrat isha i t'jallë. Po pësha se në sy jam të t'vej që i të posë gjishka, po Se që shtës kja ardhë, e haresh me në shpekuar. Vala, unë e ka shtu nejtë atë e. Ty dosh mi me orrama pa të rëma këtë bërë edhe veç kur e ardha i mtullëte, se tu e jetë mtullëte. Ta një nalë të mvejtë, pe njëfë ke babën. Ta ma bu sa e s'ko këtë vetëm. Ku shko ka me e gjolla, kisha më e gjolla? U ka. Ja, ma mu të s'pe një. Kështë shumë gjolli mirë, vala. A janë i ka dalë mutur se njëherë me po për jeshi më njerë i mirë i jashëm, ka dalë se janë edhe dorare të najtë e këtë sen. Po e di, me ditë baba në vitë. Një dhe me ditë baba aty edhe ato juve kollë, të dëve. Po te ka dalë këshëri mirë, hapi sytë mirë. Ta na bëhë të punë i ka zënë babës vetë. A një edhe me e vëllë ka më vëllë. Se me bo me dit do t'a minja shkën i kalcan bobës, se ajo është... U më dik të eke pak se... A din... Hesh më se on shkryet se... Valoj morja zotit, me bo me t'pon na i kësh... I ma holës me njëher bobës i kalcan. Edhe ti i ma e vugla, e din këtë sante. Oj më të përshka me bobës, ma e kejtja është i për njëfke bobën e me bo e mor vesh. Po li e që një bobë, ma mirë që një, po që në i kështë i katunit e të edin, qëfar njerëz janë këto? Mi njerë vini ka zëjnë bobës. Bobat mytë valojë. I pas këtë qitë vetit e loshe, oj Julia. Thajte i mëtër së që jam zatejt me to të qërshia, sa në s'këm bo, as fjarë si këmë dhe. Po jo, ti sët njësër e mas njësër, ti ka këtë zatejt për ditë? Valla për mutër, unë më njerë, si zatit atë kalëzëva të ja. Ja, valla që kja mua... Esë për më besohet, po... Për vetë e ki, valloj. Masë prëmë të për vetë i aban, vetë të kili aban. Valla për mutër... Unë si, po, sot kalëzëva të ja.
Po me pas po doga. A e din që fa shtrigi ajo, synë t'i kishë në zirë. Edhe t'i e din që aja shkon, krejt mi njerë i kalzon bobës. Mos ga po t'i kalzon dodos. Unë si jam t'i kalzon dodos, po këqyrë mos u zartet mo me adjoll se me bo me t'po doda. Me t'po na i kosh i maholës, ftyrën ja qëtë bobës. T'i e din që farë bobe ki. Mos i kalzon t'i as bobës dhe as dodos, se me bo me morë vash boba, am qatë për shpije. T'i e din farë bobe kera. Me bo me qëtë për shpijës të barë mirë, se su ka ndesh me shku mu po me adjoj. Ku za ti dhe bashkë me to se? Po që shka shtu në të qërshia, veç kur u afru t'i kësh, u tu t'a vili kur e posh. Po lo i shola nuk është me një kësh i një afshëm, e me t'mashtru ma i sen, e mi ka dzu bobës. A i the vëlla kejtë më një i ka të në. Vëlla, djoj me asyras këm pas njerë. Ma njani, veç kesh ndi, veç më stani, veç me bo valoj, me na diktu doda, mire te, mire one. Te më si ka zë se s'na diktuja ta, te më si ka zë këku janë eq. Ani po, te dëshmado mu e bisën edhe fjollën që nuk delë, ma më ta ku ma djoj. Po na e këna lonu mu zatit e tira her. Ani që këshë, mu zatit apet. Po me bo me me t'pona i kosh jam tu t'sa dhe me rvesh. Po, hajë se shumë shë, se i ka zëba që dhe familja jam shumë e shtire. Dhe i këshër këtë dhe në këshër shë, a mësë të dhe janë në këshë. Po, ti nuk i dhe me të veç ma allë të me do një këshër, shka i vëkam bo që i ka të tjera. A e dhe ti këtë zanë? Po, vëllë i ku një. E, po? Hapi së synë pa një kautër. Se vëllë o me bo me të zonë, bo, ba. Mirate. Te më si ka zëbë përra se... Jo, ne, besë për tapë që s'folli, po, ala te nuk gudzan. Me bo t'i shka pa m'kallëzu muhe. Po a përshanë, si e poshtë, ato i ka t'kallëzu ba t'yje. E, qashtu. Mi ka t'u dodo, dodo da mi. Dodo a krujt në zaki sa kisht qitë. Ma zi se bo bashtë. Edhe, hajta po qësh këqën e sen me bo. Se edhe në tenisi t'a bëj qatë buk. Se me bo me orë bo, ba anona më në gjej që të njëve t'u bo laf. Tra në vërë. Ani përhajt se po qërë, anë se du shajtë dhe të? Ja, ja, hajtë të zonë që të është. Që me bo me një doda, a boba, e vëron. Edhe këto, edhe ato. E që bukurise, mite. Pa je të bojnë auto? O, zëtë që shpi pas kam shtjenë me këta beko, shqipat, vojnë dhe o zëtë i e beko uftë. Që e që të më kishe po marrej pa propatia ova, nuk të lënë rahat. Se pas i grejpina? Po, as grejpina, as këqyrë pe që kam i pas kam bojnë. Pa je të po? Shqa me bojnë? Që shqa me bojnë, do të me këqyrë, ku shpi prejka, shka po bojnë. Mënë me pas me lënë një punë më një vend. O, lojnë, mënë do të isha i lojnë, do i qita në vek, e kolla furë njërë, si pje ka bukë. Zotë i të rujtë, ishja të dy, a e ka bo bukën, atë i shka sensë pas kanë bo. Po, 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 ato i kanë bo, pa ato punë të vita, po, batja ova. Valla, se di shka janë të bo. Ti e ka u gjove. O, lojnë, në më bo. Qa të do drutë tëmë, ditën me bo, po, në ka, ti isha. Po, me po, punë, po, po, shpia, bo, po. O të mordinoti me qëtë grep, që e sa e njësa kështë me punu, pa t'ja... Po, baran, bukuria, ja ka pëshim rena, po me ditë ku t'a kalan. He, po, bukuria, aj, kë... Kryesoria, grepin pas ka hu. I lullia, ku është aja, se i tash këm rena me vo bukën. Ku po dione, që asë pishabile që t'u pari. Veç ti e që erdhe për lullia, për... Bukuriju në jes vetë, që t'u kush disa. Oj, nëmë ty ikë nuk t'lo vetë, po mas punëve, po do të. Ani, ani, që? Që më marit i tjetë? Bobës vini mu krejt. Bobës e... Më s'ku konon e që, shka kish boha i ngrotë dhe? Shë qërë që ju kina. Ela to vinë ka dardarë, se një meti ma modhja tash.
Po, po. Edhe mes me mujt me punu ato sa te. S'kan shka me bërë. Po, no. A dhe unë jam konë sa ato, po kom punu gjithë. Edhe na, po, po. A thojnë e i modhe e ko sa morin mat modhe. Ja, po. Ja. Cungi malë, hek ma shumë. Po, moj, no. Ta kësha pos atë një vlo, si kësha pos. Si kësha bojt gjithë nga ujle, bile. E kësha pos kara, kreti kësha kry, si kësha por vesh, kur kësheq. Po valoj që tash po lëgut, no. Se bile që të pun, ka shpje më me hi. Po, i bi, po, po, është puna që sa të mor veshve dhe si patën djemë, si s'patën. Njoni sot e këqësha, tha, 4 djemë, një qiki kam. Dë për jashta, në Gjermoni, këta dy tjertë kanë dorë të banesat veta, mund kanë lënë veç vetë, qika martu me në Gjermoni. Ata për veti po jetojnë, a plaki veç vet i shkallon. Jo, a petë që qërë që ju kjena juve dhe për sa për ata këse marrë latë mi kërkuj. Për sa ju vle vet kur jo? Marë, vjen buna që duhet me në lanë, po shka me bot ashti. Që qërë që ju kjena... Në në këto njëherë. Qështu? Po që ato duja s'jem të më hitë për në rendë, të shpisë, as të kërgjohi, po. Po dhe ato janë të rija, thashe i bi, këtë Valla se di, në mu barë të s'ma ki bokor. Që, s'kena djallë, t'kena t'u i qike djallë, atu? Ku kanë të reja? Po, po, po. Që sa mire ke mojt men, që s'ta pon bo barë, po atë karo keq. Jo, jo, jo. Ketë pun për dene, për bane, sa shtatë herë. Djallë e qikë më konën të i vjetu punu. Sa me bo? Po, do të dhe atu ka pak qëto. Baba ju i ku metë. Vëlloj nuk ti ka dollaj që të durma si qaj të mi palen. Dojl nuk e të... A i dojl unë i lojta edhe te isha e pola furë, një të i të halova buk. Qëta është kina lena? Te ka nërë buk të në ke bo punë të tjera. Kur din me meren mi bo punë nuk i njënë. Përshka me bo kur zdin meren, as zdin kur gjonëse. A ba benon me që të dru t'i be pëllu, me ble që të buk t'ashtë të hason dhe hazër, as që t'ose pëthamo. Jo, me qëfarë asë janë ka mërena, ku me ditë ka ka nejë që është ka në bëha. Ville, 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 nejë, ville, nejë. Së është ti pa bëha, ba se e ka dhamë dyja. Nuk ka veç me që teke me tutë. Baba, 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 nuk ka gjanari ty ne. Baba, gjanar është baba është. E? Ajë se mu që më ka morë nga të vetin, i mëse ke i qka. Gjëtë i ka më shkupi 10 vjetë e për masi. Më s'kara ty keqë. Alani, në mani. Gjithë i kemë brojt ato dyja, gjithë se hajtë se ma të vogla, hajtë se ma të vogla. Po shka me bëj, të ashti. Në unë asë po moj më bëj kiqë, me kretë, me full në esene, me thonë aty në të në pesabis. Unë jam plak, të në më bëjnë me në kush disa. Thojnë, hajtë veç më soj që qërë që shkoj. Qështo? Po veç, asë dauta, asë në unë asë ko vjefshu kur të martuë për masë. E me që të men t'i be kërë s'ko më t'i moj? Për vete e ka noj bi, shkat po nëni për vete e keni. Jo, alloj me i nëmë po m'gjeni në autë. Se sam t'i qysë pjanë gjithë si në kërpan. A petë bukuria që të mrena po m'ni manë të fshi sa ka pak. Aja, lullja sen, krynë të ava në po maj më dhe se na, s'nim bële. Jo, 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 bo. E t'ja pej hun nëj dhe. Ma më dhe se une, po shka me bo. Shqyrë. Që e për rritët e s'ta kërfar behon edhe s'ka mjë bo? Joj, në një të mirë asa dush, po me kry s'ka nës një më. Se të mirë asa dush, cilën të akshësh maj mirë se tjetra. Kjo është me dhanën e Zotit, e me dhanën e nuk mund është mi bo kurqa, veç që është tja jepi lumja dha. Se ty kërkush s'kena vikot, a s'kena repo, bënë qëto, bënë ato, ke orë mas neve, na keni mu. Edhe që jem su për viti, ato kanë me metën të rakop, asa ne asë ne. Po më dhejnë me të dhe baba, a i ngrau t'i kitë vetë, ku me shkoj vetë malë, ku me t'i kitë rrët vetë. Shka me bërë, shkë me nejtë, a i... Se ty basa të s'lio dhe një shora, një në anë, një në këni me pritru, se në si gjonë. Jo, vëllaj, une me këto vjetë dhe mënurë me thonën, ti një mojë, po shka me bërë, tash. Jo, jo, se kam jetë babër me lomë vetë. Sot moj, gjithë këmë më posë nga djallëtaj. Po, po. Shkas moj, s'kam shabaj e lane. Babë e keni, duhet minimu. Babës, në unës, këmore, zashtë.
veç kat kalzoni marifet. Se për morës jeni të bëkur gjo. Edhe te mës ja uzen për të mo, dhe ty në s'kishka me bo. E dhe la që shto puna ty një. Shko me bo. Me dhane. Shë një të bojnë? Aha, veç kur gjo me loj. No? Do ljumë jenë, në qërke, ma bugle, a pëshe. E pas ke pjekur më të bukta. Po, halloj motër e pjeka. Te ka ti e qkeme. Ka ket jo ty janë i ta. Mi modë me nëj. Mi modë me nëj. Motër, që të punë i bona... Mrena. Po mirë, po valla bile shumë bret pa ftyra. Dhe më arbëm një mua, veç unë jam këtë shpia. Po, shka me të një moj motër. Qish për shka më një mu, nga te drunin, nga te pusha, nga te orit, nga bukën, nga grejt. Shka pja mërmenje juve, ku shpëmënoj që kom ju mojt juve duja? Pa të thashin më të atë një mojo, na? Shka më një muti, 3-4 orë që valuve për rema? Shka më një muti? Po ka dal ka dali mujtë orë, kanë zë va? Ja, po ka dal ka dali të orë, da po va që orë? Asë e zonë. Qyre bëna? Pse më së më thërë që ti muaj, unë e amër kam? Po shka më tira? Oj, bukori, del jasht një mojtë. Shka më tira, moj mëtër pa, zba me do në më këshyra. Moj mëtër në ka buqoa, mërën a jasht me të këshyra. Shka më për që të shisë e ki kojda? Dhe më tra më ne, i një mua bobës me boj tru, i qojta tru, ti paljova tru të kolla furën, i të halova buk, ti pjeka, jo një buk si shikon gjendje me bas njona, a i një moj normal jo? Unë më loqë vaj bo bukëm. Ullëm kësoj i thasht, shajt që thasht këshyra të barajsem. Jo, me që Po i do t'i ma t'ndoja mëri? Se shka kiti që s'qo është me bo t'i shka? Po në me vëgër në të të një mëri, fa bë jo. Këmotor do t'a dhe kur t'marë të është për matë më t'i bo pun. Hajt sa lo e reja. Hajt një do t'se se ka ke nëzej fort, po... Shto pak se... Në ko faj qika që i e ljo dhe njërë më na u gjutë një. Ua, ma si... Po këshirë do t'ndi me këtë ko buka. Ta që vjen boba i latë kosh buka. Po e bojnë a bukën më sajnë. E bani bukën, bukën, ku është? A të është ty shka një maj bukëris më rena? Të bë bukën, ku është buka? Mu të rahem për është e nash po? Buka ku është, të është dje boba i lë? A këni moj pëtyri në i tru për matë mandën a jo? A këni në i tru në respekt? Që bane pra, ma se për ljë bëk, që bane vetë? Ja, po në më që të është vetë me po krejt ashka? Po dhe që bane vetë krejt? Po, më së mështë se krejt e bane edhe qove në krejt i qërë. Jo, në sta një heqë, asë një zonë, heqë. Ja, vëllam dhe që nësëm këtë që... Ka dalë, mëj, ka dalë gjithë këtë potire, bani po më të rajini, mëj. Po jo, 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 vjen se këto e hop loqën ka laj. Dhe ti shkën e ti thotë këna të zvetë që shto? Se më të rësi thotë. Hajtën, ndi e të ujtë ka të zajtë, no. Jo, më të rjo. Sma më kërkosh, më lojnë... Një, mu një katon e një këtë më të rënë tonë. Se unë dhe djeti ku fosë nga morë mu boba në ora në male krejt. Po shka me të bërë që ta është kështë lutë i ma e bërë, ja. Ta në krejt po të shka me bërë, ma? Po, e dhe, u ka ndesh më mësira, po sa, u ka ndesh më mësira. Oj, bukuri, që të edhja është një morë? Ola, bila morë. Mu edhe më mbërtit, atëse e ko morë këtë i shumë të paftyra. Edhe që të e një të apiuve. Po, vetë sa gjemë bërë, ndë fjoli kam të tonë. Gjithë këtë potirë, për bani më mirë lene krejt edhe vetë që unë që... Ju, non, ju, dëshë më në këshyrë njësoj. E ju mi mbrojt këtu ose nuk janë të vogla. Po njësoj, kush po ponon? Unë edhe djoll edhe qik. Dëshë mi këshyrë pak kush është të ponu e kush është të nejë të ndihëtën. Po ti e me në altë do t'u i pa përta. Shile gojën të heq. Ti më shile gojën. Unë e te drunë, unë e kërejt. Dëshë mi vorbe pak gjyna, a keni zot jo? Drunë? Për që asë një zot ta? Asë një zot, asë një zot heq. Jo po folje, edhe mund për të depratë rama. Se ti shikon e mira e kështë shku bobës për masë, e me lëon si gjynato këtë beth i bërë. A ti pak gjynato shku bobës, jo në shkova, unë e kom shku dhe shku gjithë. Unë shkova. Unë gjithë këmë konë krojt jo të tina. Hajtë se të bërë në të hujtë bobe në. Si kejre? Se vjenë mora. Që e bërë në bërë në të më. O, vetë sa djerë bobë, aty fjallë në kamë to. O, falë shka tu se ti besë të mani. Tani, tani. Pas mu vala, jam e bërgla. Ti më shele guja. Ti më s'paj. Po ti qi, me son për men e qën, qikën e vogël, me shku me mor rema, e mur dzu mu trëshit në i komës me po kur të shumë. Se me kushum kojti mu që kushum dhe djetë që e po që e shkët në djetë. Po ta dhe shkëm kojti mu kushum kore për mas. Ku
shumë ka mu për mas. Po kjo me e vogël se ti e oj më tërë. Ku me me e vogël, po më dhe djetë kulli këm posë më shku në malve. E këm një më vogël, shka më ka gjitë më muaj. Po me vogël anë, ma ndryshe me vogël. Po shka më ka gjitë më pas kom vetë më të rëshit në ikon. Me ty në ikon, në ikra, në ikon. Ma shumë, shumë po të lejme ty. Ma shumë se më po të lejme. Ti se ke posë kërkon që me thonë, e ke ditë veç me vogël. Po dhe no, po veç full hajt. Ka ka nërvozu s'ka shka thët, gjojë pukuris e rritë. Bani shka tani, të shimin, të shbani po, në unë është e kurët, ma se po po e lada kja jëmë një malë. Ma se po vërë bjëmë bro, në dhe kjo për një të rrështë në durë mëllë. Kani, të në ajo hoa kjo është. One, i bona punte mija që atë isham kanë taku, e në zonë është në zonë. Për nesërit, veç babës këmë një malë. Për nesërit, unë e marë mëgjën këtu shinsën, të mas babës ka dhe dina veqë e bona. Se ilim su këtu mja bone me buke me krej. Unë bash u lirdova që dherë këto buke, ke pjeke, ke pru. Po aj breno se për buke, se da të deki ishti në allë vetë? E di, sa këni ishti jo. A përshë, që vishë që të është bo bagen një tru lëngë si një konë gjenë me bo. Që është zuja, dhe përshë që jene? Që është në rrë të ashtë buke, në bitë ashtë të nga për menë. Po që atë gojë, lirish për mu që u hish mu s'ha. Se se kam atë gojë, Leone. Hajtë se du në mërë. Po ku li me bo, se ko që Me zëma ato, njeri pa fëtyri të ua e... Njeri pa fëtyri të atë njeri ma të malë që të ka. Së s'ka më shakullë e ma shumë me juve. Unë jam kona qëtë ka më konë. Po ajë të përshke, që ta është kësh për me atë kanë këtë shpina. Valoj, për ty pas kam në mitë mire, boba ja mire, kërne pas ka tash mas meja. Bani me, bani gjë këtë potirë që e bote. Ma halën e kalët me. Spiu vjenë vremorën. Ja, pëse këni hi mrena, bu aty, bu këtu, këjtë ma halë ato ju nishka e një të folën. Edhe juve, kjo është ma madhe, edhe pëse të folë, banë me folë. Ju bëra me ta, a vashto, a kështo, ja unë e vogël, ja unë e madhe. Ti je ma madhe, ti je ma vogël. S'pju vjemërë marrë për vetë vitit, e për nanës për pora që tu. Po më detyroni unë e mu qumi bo puntë, e ju me netër si zoja. Ju kur t'ja këtheni fjallën kësojnë, edhe mu më këtheni. Po, ju ka që e mira pesh, po gjoni me hongër, po gjoni me vishën, me mothën, me hecka, po doni. Po doni me dollën, a ne e knep, po nuk ju shkon kjo kallin kështu. Ja, dikura nëllët, stop. Kulli për mi ujë nuk ka shku kur. Qështu për ju thamë. Tana ju vazhdojnë atë punën e ju ja petë. Po hajde qënë prona, më si jasë, të është vinë bëbë juj, hajde. Allah i lja zotit se mentë mi qëtër, pesë e keni e orë këtu. Pak edhe ti e te pruve me të. Jo, vëllaj non, nuk e te pruva. Po, shka me fata shti këtu. E mira i ka që pesh. E vë njëm kënë e rejtë, e vë në këmë posë shuqë, këmë posë qëfë me dole, këmë posë qëfë. Me ta në të masi, si këtu. Ti shumë mire, ti ku kom shku me babë në në? Po, anë, se mire. Koha, po, në i vijë. Jo, së ko në në koha. Qaja ku është të dhe qëtarë? Që këna li ma herë, ti e konë ma e para, ke posgojle ma shume, dhimt ma shume. Këtu tash nuk e din këtë të rejatë. Nuk e din se ti pijave e krahin. Po, jo, më s'pijave e krahin, përpse ti tham lumja në ona dishka, që sojt voglës edhe kësoj nëse. Asaj në kushe ka këqyëm. Oj, no, nuk është e vogël, ti ma e vogël, sa ja kjo ornumëse, ti mirë ki ka u du gjellë. Po, po. E që është të më të vjetë, ti për 4 majtë kjo orë të burë. Po, fare vogël i lumë nëna, po, qështu t'ja bo t'i barë, t'ja mojtë krojnë, që? Kur ti qështë ndërë t'hujtë, ka u dojnë. Hajtë, hajtë se te dolin ndërë t'hujtë, këto mësohën. Qa po dolin sëda? Jo, Ta shë binë të sofrën e vjenë bëba juje, të në mushim janë i sa petë edhe me tonë. Jo po bojnë qështu, jo po bojnë qështu. Ula, kitë këmi pautën, se më pa të shkytë në Thank you.
Haide, bo. Vai, Macbule. Haide, bo, mă ne ierbe. Po, po, erdo, ma, po, da ni musafir, băi. Po, po, po. E, bă, bă, une. Erdo, mere pe bici, ce-ți șoc. E, ma, ce. Ani, bă, bă, bă. Ce-aș tu? U, hoge, bre, bați, ce-ți hoge. Mirë të mirë, dhe? E, qëshi, edhe njëherë këtu mrana? Mirë, be vas, mirë. Ani mirë, qëshi mirë? Mirë, në nashtështë i mratë. Qëshi, vas. Po, e, kijat, familja, ta krabalaka ty, në të venë ku hrënën ti? Mirë jim, ketë jim, shnoshtë jim. Shqyër, zotit. Ani mirë, qëshi një? Mirë jim, Ljoke, mirë. Shqyër. Po, jo, ani mirë, qëshi një, bëllë, se qëshështë kjo, është mirë. Po, nam, Shure, Magbule. Po, Lobo. Hajde bi. Ma shpet. Bukën, a? Bukën. Ani, Bob, që po dale? E, musafiri i vonë shumë, qështu e ka shpet e shpet, shka të kënë qilu. Ho, Marbat. Kur nuk bon me zgjel, bukas, ku qëkoj shdikon. Shka të kënë qilu, qaja onsht. Në va mërë batë, a dhe të konë për musafirët në ryshe, po thashë musafiri vërë shumë. Po ukë. Folë batë. Po shka ka trenat ka të një ju, bratje. Valove batë, si për herë. Qa është do të me gjallë. Tu e shtyrë dita dite, që shto, kapak, kapak. Tash ma pak u kina punë. Dinë me një malë në karokë. Mraz, borë, ku po mund me përshkujmë ka pak të në një qetëri. Pendrojnë një lafe, që besa ka nërë ka një dohane. E pilu dhe far lojnë është mazdorë, ke qështu të tërinë sa ba. Që që? Pe ka përsejmë ke far din lërë, ke qështu. Mirë mërë përja bëjshë jo. Me ato muhabete, me ato lojnë. Vëlla që tu të na. Pak ma rogë përna vinë mësafirët. Edhe pse kemi hindimen e që e ka rogë bora, nuk e ti nuk o të li vritë kush. Ma pe shtja një për batë. Të na o të rritë njëra batë se nuk e pi, veç mës më ta këthy këtim. Ajë, bërë nësi lojë njën, mu ishme bërë. Nuk e ka ma berin fortë, po na e kemë zakonë, mës më këthy në jërën njërë. Ki me mësu, ki me mësu, e gjithë mëski. Dhe bo hebre ukë. Unë nuk të pas këna po hasë një herë, hazonin të akum një. Shumë po të bojnë lafë, të katonën këtonë. Gjalli mirë, punëtorë, rasganë. Bile, bile. Kom një që edhe do, që si nga të rejës është ku pëzë atit, pi shafit, pi dorë. Mije paske një bebatë, që ashtu që është paske një jam. Kërën kom e vogëlë, gjithë këmë shku mas plezhe për mas. Gjithë kanë mojtë në për oda edhe besa kur ishke në farë problemi. Bajtim gjoqëve. Baba e me ka posë sa natë, më morë, më mamësu pak, kishë fa punës e që shkëmë. Po e cilit kje ti bre, ki pe përmenë babën që dy tri herë. Babën tëmë, kretë ka të më një ka njëllë. E që besa, bebat, edhe ti dush me njëllë, mirë ata. Ka të një jetë e ka njëllë, babën tëmë për këto ka të një tonë, nuk pe di kush është taj, halo. A e ke pas një oft fazlijen? Cilin fazli? Fazline muhaqerve poshtë ma hollë që kam. E, tasht. Tasht po. Tasht jena në uve. Allah i lej fazlisia. Po be baz Allah, i fazlisia. Fazli muhaqerit. E, mije fërri. Ljumë të brëbac po. Nuk pas këna gabu që të këm shlimrana.
je ty zotit rujt. E këtë kunak, Allah i tashtov me breqetet mira. Desave me vlat hajrit. O, uk, musafir je po zgat ma qatë shpuzorit këton. O, bac, si musani vetën si shpiteve, s'kisha himrana heq. E, qashtu pra, shë sa mirë po thu. Vëllaj mërë, shumë keq, me të shumë, këtë akësham, këtë burë, këtë mraz, këtë mjegëll, me shku të pushtë. E, shë sa mirë, ka dalë ka dalë e ujdise. A, mërë bacë, po, unë jam fortë si adi këti a bejri, po, të rëtë njëra, bacë. Me njërë kësh? A ma e përshkejt, zetash. E po, bo që që, ka dhe vetë. Nërta që tonë. E, sa mirë. Hajde se po më duket, pas kemi ma po edhe shirën. Me këtë dohën. Vesh një mirë. Bebat, dhe ta kam hotrin fort. Se tëri sot kursu më kashti me pido. A nani, mëse pike, ngre një dy tre herë. Oj, bi! Oj, bi, bre! Fale, bau. A po na i bon me bi ka një kafe? Po buka gati është. Do rrit njëra për kofë, bacë. Masi ko ka puka gati, pohojnë bukë. Ani të pra, kofë t'i pina mas bukë. Po, bacë, banë, edhe mas bukë. Ani e bi, ajde pra, sa ma shpetë, këthejnë ani sufrë. Ani pra, ba, banë. Poj, bukuri, bukuri. Sha kiri botër? E zi zdi ka ish bo. Pse moj? Ka ardhë më Luka. Ku mi ka ardhë Luka? Te boba. Ku mirët na, e mirët te për vete. Mi ka me mi ka të babës. Po, a më një diktuve në isen, a i lafa, në i mua beqa shingë në të bo. Ju, valoj, heq, po veq më thire, tha. A për në qatë ka një kafe, është buka gote. I tha, është buka gote, është. Me vës vetë anë me po me morë vesh doda që ku shështu ka ku rëzëllë. Moskau në nërë si të bobo s'ka shtratë. Sa me bobo i natashtë? Më ka fa me shtu bukën. A boba që kë kanë të ashe u dhe se shte mrena. Shka mi thonë tash na bobës? Po për t'ma më s'ka më më gjithë. Po të këshyraj me naj synë të na boba me bom ju diktu ju një të cëmur i vlerë. Shka me bonë atash? Me shku mi ashtë që bukën edhe mu bohë kështë e sansë për dina. Ha që ka sënë jam ti gritë pa ti gjona do t'ja dhe marë që t'ashtë të dhe shkaj. A t'i menë i sen? Jo t'i shka që e sufrë, në hecë po s'di këta në bobo në sen. Ej, ku ku mire t'lasha ko ka bo. Që me bo me vetë në i sen bobo. Zë zdi t'a e lja në sufrë e lja. Hajde i shalla për nga vjen që e bukë, sa hora. Po, po, po. Hajde për bi, hajde pash. Hajde pash. Lirës. E bre uko. Qëtë matë bugrën e kam, matë modën.
E kom djale qike. E kom krat djat. E, këto dyja matrejat. Pak ma ja vash për shkujnë po. Bëjrë muk. A thash, ka përcim, u kara ishi që mbleme. Po be miq, po. Që është përdo te që ashtu është? Bëjrëm, bëjrëm, nërë që të sa shaka që du, apo da, që si bukë kalamoqe, ta pastona. Mi përvojmë këtë kapa. Ane, mirë të boshin. Ko, merë, po ba, ca asë një drohë e si kur shpitone. Morë e këtu së më vje. E, qatë po. Uko, a thash, nështë ta hjek mi zahmet. Po, që është të fukara ishi, shka kënë që dhu? Po, mërë vatë. Nuk do më anë veç të halët buka e mirë. Buk e kryp e faqe balë. Po, bre, vatë, po, po. Musafiri i vanë shumë, që është të ka përce? Unë e kam vitë mi që nuk zgjelej. Patë shka patë. E mirë është ajo, vatë, shumë e mirë është ajo. E mu më avash një co buk, gjithë më këmë të ditë për njerë. E dy zoti vash gjithë mira se paska për mashallah së dush. E bre bacë... Stanat mirat e zotit këka. Kjo shpi e kjo konak për hera kon. Për musafir. E për kalimtor. Vakte pa vakte. E di. E për qatë hak me rëzër me të shumë këtë dimen, këtë ftoft me ratë e pusht. Ba e ki një u dhe dorë. Po, morën mi ka pak, më zbojnë edhe shla. Po, po, ceko, po. Ti nasa nuk më ke njoft mirë. Po, unë e ty të kom njoft edhe ma herët. Që e besa arë në ajonë, shumë të kam përmenemnin. Si burë, po edhe si dasha mirë. Jemi munu, jemi munu me krejt, këtë rres, me konë mirë, me ka përqy mirë. Kjo të mirë akum një gjithmonë, ama pëse vjereni, uka, me honë këna këtonin, me honë mërë bukë, duke këmë shtimet. E brëvatë, ishti mëse më ngushto për këtë punë, ama hezë bashë. Se, edhe unë të akum një zonin ty, i daljen e i hecen e, edhe kjo të bërë vaki. Se shtu uko, të bërë vaki, edhe në konoqe tjera që shtu, e ti për këtë punë më së mërzit hec. O lobe bacë, do kësë ko njeri që hec ma shumë sa unë. Këtë venë. Dhe sy më shejë më mshlu e di. Për krej di ka pak. Ko njëri nuk dhe merë me zorë më mshtim rana. Po valoj të gjitha kush nuk muj me hi. Po ha? Jo që e në mështoj apo zgjeli edhe zdu me hi taj. Po i zgjeli ka njerë njerës të drejt dhe të mirë. Si burë si ti, rral kush kështë të pare. He bre, bre. Këtë gjallë dhe a juve është ta? Po uko, po shi qërë, kem të gjonë që aty edhe baja dika lablak, dhe lupet të lanë një 4-5 pali, bese, e, po shi kem që tu, po duhet mi ju bojnë smete, po,
Jo mit vet. Jo mit veç me plakën edhe çto triçika, ti thash ma përpara për këtë çike në mundë. Të e kom djoll, këta qik e është kraj djohti jemi. Thojt kushë në batë? Amin, bashkë me t'jot. Amin i shala. Po ju atje, a mund po mali në gjoha, po kini në ikë. Kush mi këqyra? Vala batë s'ket i kemë. Si qyrë batët? I kemë një dhe por frimë që atë i ljotë. Mashallah. E komplet atë frekat e një kalli. O, sa mirë. Po, po më dhime për qita ashtë, jam të erujt. Ani, ani boj vetë ti pranë vend kallit, mësi për të dhim ka kalli. Po, mërbat, jo që më dhimet, po këta e menoj që laj ka u shpyrët. Du maqinin që kish pas, forte kish pas leo. Te une si ka ordë, ka qi. Ka këthy u bo për qef, kur ta qes ata onë. Kukukuku, Allah, Allah, Allah. Pa të kojt, flokan me qitë. Gjurës ka të boci. Moje, isheje, po mëse le me nejtë. Mëse le, aj me nejtë, në hërë ti me bojtë. Mësë dhimet se zotje ka falë për qashtu ato. Jam të e pritë në Albonit e se të vinë. Kom ja vesh do patkojt mirë, me kun nga thumi që i valla bila më rëbac, ku t'ka përcaj me tonë, si mustinien, shuplokat e konve, kush dikun, s'kam i thonë mas vete su. Ani bosit, i shodha, edhe unë jam konë do herësh marakli, në ta atlarë, bile bile, ati jem, kah ka ka përcy, Rahavana, disha Rahavani. Rahavan, po e ti. Aj, qaq mirë, shkoj ke që kafen mu ishe me pinë ta edhe nuk të derke. Shumë të mirë, ja. Qashtu bon edhe ti në mu ishe. A mos të dhimet, zotje ka falë për qashtu.